ne dim një fatkeqësisht një prall që shëtit në për popull vazhdimisht o gjellon nga Rusia, nga kodi qëfarbanit të pa dëshmuara asnjëherë me fakte e kështë më ratë. Hoxh, e përmendë reputacionin e Hoxhës ma herët, indirekt, se ka qenë pak i degraduar dhe nuk familjarët nuk kanë pasë qefë se fëmija i t'vine me u bo Hoxh. Qysh është reputacioni Hoxhës sa, da kanë ndryshu kjo pozitë? Po, unë jam dëshmitari këti ndryshimi. Unë familjen time, më në pak ma gjerë, Hoxha nuk ka gëzu respektin. Për faktin që në atë kohë, hoxhëllarët, me çdo respekt dhe falënderit për punën dhe kontributin që kanë dhënë zotë ish për bleft, por nuk kam pas mundësi më tepër të komunikoj me masën e njerëzve. Nuk ka pas mjete të komunikimit sikur se kemi sot, normal. Dhe kjo ka ndikuar që të ngritet niveli i paragjykimeve, veçanërisht duke pas parasysh fushatat keqëdashme të komunizmit në atë kohë që kanë punuar kundër Hoxhës. Ne e dim një fatkeqësisht një prall që shëtit në për popull vazhdimisht o gjellon nga Rusia, nga kodi qëfarbanit të pa dëshmuara asnjëherë me fakte e kështë më radhë, dhe gjitha këtu kanë ndikua për. Sot ka fushata degraduse, kundër gjellarëve, por aftësia për të reaguar dhe për të qenë ofër njerëzve shumë më madhe. Kemi shumë të komunikimit, dhe kjo ka bërë që tash o gjellarët jenë më të respektuar për faktin se njerëz ka mundësimi dëgju më tepër. Në nënë këtë e kam kërkuar vazhdimisht. Kam thënë që leni hapësirë të dëgjohemi. Pastaj leni njerëz në tregun e lirë të vendosin. Sot tregu lirë është realisht koncept i tregtisë në shumë vene. Tregu lirë, leni njerëz të ofrojnë. Edhe tregu lirë është gjithashtu edhe në aspektin e mendimeve dhe filozofive të shumë të dhe ideve, përveç aty që janë të rrezikshme, normal. Ne që në këtë rreg duhet edhe ne lirshëm si të marrim pjesë që të prezantojmë versionin tonë për shumë çështje. Dhe padyshim do dëshmohet se njerëzit do ta marrin këtë koncept për shkak të është i pastër, i natyrshëm dhe i duhur. Andaj për asaj kohë, deri në këtë kohë mëne që ka një avancim pozitiv, elhamdulillah, sot Hoxha është i pranuar, është i respektuar, ka qenë gjithmonë, po normal sot është edhe më tepër, edhe në aspektin masovik, po edhe në aspektin tematik. Në aspektin masovik, ka hoxhëllarë që tash kanë tekalu kufit të qytetit tyne, kufit të shtetit tyne, pra që dëgjohen është edhe jashtë vendeve shumë më larga, në kuptimin masovik, është masovizu reputacioni i Hoxhës. Po në kuptimin tematik, për para Hoxha është për tema të caktuara vetëm të kufizuara kaq për të asaj kamë të Hoxhën. Tash ka rritje edhe në kuptimin tematik ku Hoxha merr pjesë në shumë debate e diskutime për tema të shumë të shoqërore. Që po mendoj që është shumë më mirë se po tjetër. Po shkojmë kanë natyrshmëria. Po. Është e natyrshme Allahu ndërua, është natyrshme kjo punë. Po në çdo formë tjetër e privimit të prezantimit të mendimeve edhe qëndrimeve fetare është realisht jo natyrshme. Ne mendojmë që duhet të masovizohet ligjërimi fetar, normalisht i menaxhuar dhe i kontrolluar padyshim nga institucioni i cili tashmë është prezantues i islamit dhe musliman në këtë vend, po mendoj që kemi shumë çka të themi. Mendoj që hoxhëllarët kanë shumë çfarë të thonë për shumë tema dhe probleme në jetën e përditshme të njerëzve.